Të ndërshëm vëzër, pasi që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shpërngulet nga Mekja në Medinë, vetëm se fillon një jetë e re me shok të ri, me vëllezër të ri. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej punëve të para kur ka arrit Medinë, e kemi sqaruar, e kemi shpjeguar që e ka ndërtuar xhamin Quba. Mirë po, ajo xhami në atë kohë nuk ka qenë brenda qytetit Medine. Ajo ka qenë jashtë qytetit. Pasi që ka hyrë brenda në qytet, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka ndërtuar xhamin që ne e njohim tash me emrin Al-Masjid An-Nabawi Al-Sharif, xhamia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ku e ka ndërtuar dhe si e ka ndërtuar këtë xhami? E ka ndërtuar kure e ka lishu devën e vetë dhe ajo është ndalë me një vend që e kanë posedu djemë të vegjel jetima, bonjak. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë, në këtë vend do të ndërtojmë xhamin e qytetit, se s'ka pas xhami. Ajo e në Kuba, pastaj kjo xhamia e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mirë po thotë, do t'ja o pagujmë hakin, sa ka nevoj me e paguj tokën, dhe e kam ble tokën prej atyre di bonjakve, di fëmive, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka nisë dhe e ka ndërtu xhamin. E tash jo, që e keni pa xhamin e pejgamberi sallam, ama hiç mësë ja marë e menjë, se e xhami atëherë edhe kjo sot shumë ka ndalim, me 1 miliard%. Unë jam duke folë për një xhami shumë të vogël, të azam, a i ka nëzajt 100 bura jo. Nuk jam duke folë për xhamin që o tash. Jam duke folë për xhami që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me skamin që i kanë pas, me problemet që i kanë pas, i kanë ble vendin dhe i kanë ndërtu xhamin e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, para se të ndërton xhamin në atë vend, por që emull muslimani, nëse e vendos me ndërtu xhami, do të me pa në atë vend a ka vola. Nëse ka vareza, do të mi nxjerr atë kocit. E në këtë vend ka pas varezat mushrikve, mushrikve që kam tek më herët, se mushrik me e kemir po dhe mushrik me dinet, pa besimtar. Edhe për nështam ka urdhnu që ata kocit prej varezove ti varosin dikun, dikun njerë të nxjerrin, pasaj të varosin dikun tjetër. Tu ka pas disa hurma, edhe ata hurma ti ka prej, ka pastru vendin, e pastaj e ka fillu ndërtimin e xhamisë, që e njofim ne për xhamin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Se djetarë kanë thonë, në qëfëse tamam e dim që nër xhamin ton, ose nër xhami ka varë, është problem. Bida në shumë problem, namazja ja bëndë kabul, apo nuk bëndë kabul. Atëre, këto xhamiat e vjetre e kemi pak problem, ke po, në xhamia është nërtu, mësë nëjna dhe vareza, shumë ka, në djathën, të majtë e pale, në brapa, është pak probleme, di me folë drejt. Mirë pa e ka bërë dikush edhe tash, ato tjerë, ajde se mas se va për në gjami me vëroz. Ua, nëse su ka falë edhe në mirap me vëroz, a i për diava, si në gjenet. Nëse u ka falë edhe këtë dush edhe në Kilimanjaro vëroz, në Himalaj vëroz, a i në gjenet kom e i. Nuk shkon njëri u kukime e vëroz. Bisi dush edhe me parë në banjavorin e ngrihet. Ftoft kom i arë. Që e se e meriton ftoft me jarë. Nëse fëse Allah e ka vendos me nëzajti se të dush mundohu në frishider, ma e a i nëzajt. Du më thonë që limi im është më argumentu se pse e varos në xhami, ose jashtë xhamis, në djallë, që majte nuk shonë gjenet, o vëzër. E tash ne kina ardhë në problem, përse imo, ku më falë, si më falë. Mirë po, alhamdulillah, xhamia janë, në hudë, xhamia hudit në dishanë, nuk ka problem me vareza, asë që i kina gjetë një diçka kërë i kemi ndërtu xhamin, asë që i kina njetë me varos, dika se, e dini pse, se nuk ka venve, nësë kina ven mu faljo me varos, dika. Vazhdojmë, do me thonë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e ka ndërtu xhamin e vetë, pastaj, e ka ndërtu shtëpin e vetë. Shtëpin e vetë, ju e dini që për e mështam,
i ka falë sunet në shtëpit vet edhe ka dalë në xhami. Vetëm e ka qelë derën prej shtëpis dhomës Aishës radiallahu anha për shembël, ka dalë në xhami edhe ka dalë ima. Mirë pa ato sahabët kanë insistu pasanikët e Medinës që ata dhamat që i kanë dërtu për e mësëm të jenë pak më të mira, për e mësëm ka thonë, jo s'ka nevoj. Qëllimi është vetëm me pas vend ku me fletë, ku me jetu, se ka jetu në shtëpinë e Ebul Ejub El Ansariut. E të regohëm për atë ditre ditve, kër është pëngull Medine, deve ka shku në shtëpinë e Ebul Ejub El Ansariut, e ka thonë për e mësëm, kjo është vendi im ku do të jetoj njëherë, deri sa të regullohen punt në Medine. I ka ndërtu disa soba, pejgamberi sallallahu alejhi vesellem, pastaj vazhdon jeta, vazhdon obligimi për mëslam për me i thirë njerëzit fej dhe me i largu njerëzit nga rruga e ligët dhe e keqe. Mirë po, të ndërshëm vëzër për me e falë namazin duhet me e thirë e zanë. Deri atë dit, deri sa në shpëngullë muslimant në Medine, nuk është dit e zani që e thrasim ne tash. Por që e dhe e zani e thrasim. Nësa ba e shtojmë, As-salatu khairu min an-nawm. Namazi është më mirë si gjumi. Ose më mirë mu falë sepse është më khair se sa me fletë. Kjo vetëm sabah shtohet. Si ka ndodhë që muslimant të thirin e zanin? Kur ka arë për muslim në Medine, i ka të bu shok të vetë dhe është konsultu më ata, sepse nëse s'ka pas për muslim vahj, atër i ka konsultu shokt, ndërsa kur ka pas vahj nga Allahu, nuk ka konsultim atë, është obligim. Por shembull, namazi është farz 5 herë në ditë. S'ka që ka mu konsultu me shokt, a i bëjmë 5 namazë, a i bëjmë 3. Se është direkt nga Allahu dhe lëshanu. Mirë po, ndo njëherë Allahu e galon të lirë, për njëmëslam që të konsultohet shura bëjnë e hum. Dhe me thonë, këtë konsultimi në galon edhe sot e kësaj dite. Ndo njëherë punë që nuk janë të prejme, nuk ka nevoj me i këput, me i prej ashtu si duhet, po konsultohemi. Konsultohemi se si është më mirë me e bo. Për mështëta mi ka të bu sahabët, ka thonë, si do të thirim njërësit në masë. Njëri ka thonë, kina me ngrit një flamur të mathë, me dine, kur të bëhët saba, flamurin kina me ngrit. A i tjetëri ka thonë, së mdu këtë mirë. E di pëse së mdu këtë mirë? Sepse, për ata që nuk ndëgjojnë, për ata që nuk shohin, ka njërë që nuk shohin, ku e shef flamurin e? Bo ai që janë gjumë saba, ai nuk e shet derën e vetë, po ta shef flamurin e tje, 1 kilometër e larkë. Jo ka thonë, kjo s'pi ujë. Me flamur nuk mundemi se nuk e marin, nuk e kuptojnë të gjithë njerëzit që ka hinë kohë e namazi. E dita, ta ndezim një zjarë të mafë. Pejgamberi sallallahu alejhi vesellem ka thonë, jo, nuk më pëlqen kjo se këtë e kanë zjarputistat me gjusët. Ai tjetri ka thonë, ti përdorim kambanat. Tam! Si kjo, kisha Sveta Petka, Sveta Elena, Sveta Mariana, sa dush. Jo, ka thonë se krishtert, ne atër nëse e përdorim këta bomi si krishtert. Ose dikush ka insistu për shembull, ata që futët, je hebrejnë, si i thrasin njerëzit në sinagogë, edhe ne disi ashtu t'ja bëjmë. Për njëmë shumë ka thonë, jo, nuk i ka përqejtë. Mirë po, pa pritë mas vjen një sahabe me emnin Abdullah ibn Zejd al-Ansari, radiallahu anhu. Vjen të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe i thotë, ja Rasulallah, e kam pa një andër. Për njëmë shumë thotë, qka ke pa në andër? Thotë, e kam pa andër duke e thirë e zanin. Për njësëm ka thonë, tregoja ndërën të ndërë kitë thotë, 4 herë, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, apo? Ka thonë, 2 herë, ëshhedu en la ilahe illallah, ëshhedu en la ilahe illallah. 2 herë e kam pa, në ndërë, ëshhedu enne Muhammed Rasulullah, ëshhedu enne Muhammed Rasulullah. 2 herë, hajjale s-sala, hajjale s-sala. 2 herë, hajjale l-fela, hajjale l-fela. As-salatu khairu min e naum, ja, se kom pa ndërë, thotë. E kum pa Allahu Ekber, Allahu Ekber diher dhe në fund La ilaha illallah. Që këtë salatu khajro minë nëmë, kush e ka shtu? Këtë, pejgamberi sallallahu alejhi vesellem, kër e kanë dëgju
këtë andër ka thonë Wallahi kjo andra është hak Edhe me këto fjallë kina me thire zanin Edhe urdhënon I thot Zejdit Abdullah ibn Zejdit thot duke pas parasin që Bilali janë zama I fort Bilali ka shku të gjamije për në shlap Edhe ka thire zanin Por Bilali radhiallahu anhu Kure ka thire zanin e sabahit Dë gjoni me vëmendit E ka shtu As salatu khejru minën nëu Bilali e ka shtu pimendjes vet As Allahu As për nga mislam As Abdullah ibn Zejd El Ansari Që e ka pa ondra nuk e ka pa kët Atër Bilali kër e shton kët Për nga mirë sallallahu aleyhi sallam thot Nuk ka problem Thot kjo është prej sunetit ta E kuptoni tash E ka shtu Bilali As salatu khejru minën nëu Për nga mislam e ka verifiku Ka thonë kjo super dhe në tamam Edhe kështu këtë do me thonë kam bejt E tash Në qëfëse ta zamë Dikush për gjematit tonë që o të thotë Hoxho, ta shtojna këta Unë e verifikoj, a pranohet? Nuk pranohet, e dini pse Kush jam unë me verifiku dhe kush I jetë ti Dhe aj me shtu Allahu dhe lëshanu Po, pastaj për nga meri Sallallahu islem po Qka ka thonë Allahu dhe për nga meri A.S. o fejt dhe dituri Ama qka thamë unë Nuk është dituri se unë e thamë atë që e kanë thonë tjertë Do me thonë që mos të keqë kuptohemi tash Nuk mundet se cili me shtu në fej dhe me paksu në fej Mirë po këtë për nga meri sallallahu aleyhi sallam Jo që e ka shtu Po Bilali e ka po të rësish me mi thonë O vlezër e janë namaz se onë shma khajrë se sa me flejtë Atër për nga shtu me ka dukë mirë dhe E ka verifiku ka thonë kjo është mirë Mirë po këtë andrën që e përmende e ka pa dhe Omeri radiallahu anhu Dhe ka artë e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Dhe thot kër e ka Omeri, thot kër e kam dëgju Bilalin duke e thiri zanin Kam shku të për nështëm i ka thonë Ja Rasulullah, vallahi edhe unë e kam pa njësoj që kështu në andrë Njësoj Dhe më thonë edhe preja soj dite Deri sot dhe deri në ditën e gjikimit Musliman të e thrasin e zanin Ashtu si e dim ne për sunet Për nga mejri sallallahu alaihi wasallam Dhe ndeshën vëzër pastaj për nga mështam Del në gjamin e vet Ditën e gjemon dhe e mban hudbën e par I thirë njerëzit në mirësi I thirë njerëzit namaz I thirë njerëzit tjen Të moral shëm Tjen të regull të namaz Të respektojnë njeri tjetrin Mirë po të kush prej sahave Ka insistu në gjihad Kundra mekelive i pari Që ka insistu në gjihad në luft Kundra Mekasve është Hamza radiallahu anhu Do t'i vjen rasti kur do t'a përmendim se Edhe gjihadi banët fars Por aqkak nuk ban me kërku diqka Për të cilin nuk kemi mundësi mi ndejt mrapa Ama zëti Hamza ka kërku luft Amaj thotë unë i ri mrapa Mostin nuk është tema e gjihadit Nuk është tema e gjihadit Asë që nësë jemi në luft Asë gjihad në jemi në pashe Mirë për ndonjëherë kohë pas kohë I përmendim ata që kanë ndodh Që në kanë ndodh neve dhe ka mundësi me ndodh më të tje Në më thamë për e më stampë në hudbe Sepse hudbe është mrenda javës Mi të regu muslimanve që ka kanë ndodh Nëse kanë ndodh në një e keqe Si ta largojmë Nëse kanë ndodh në një e mirë Si ta përforcojmë të bëjmë ende më mirë Hudbe kur ti përgja Nëse ka ndë një problem brenda lagjes ta në e përmend Që së është mirë Ka ndodhë, mirë po inshallah nuk ndodhë Në që fëse ka ndë një punë e madhe dhe e mirë Mu lafdru, o që e lafdron dhe tërhek vëretjen vetë vetës dhe gjematit Të ndeshëm vëzër, disa dobi në lidhe me ndërtimin e gjamis Për nga mirë sallallahu aleyhu sallam Allahu dhe lëshanu thot Fi bujutin Edhin Allahu enturfa Wa yuthkara fiha ismuhu Thot Allahu ka urdhnu të ndërtojnë shtëpit Allahu subhanu wa ta'ala Të ngritët zëri Të përmendët zëri Allahu gjeleshanu dhe Themi subhanallah En yusebbiha Yusebbiha të sbih Dhe me thonë subhanallah Elhamdulillah Allahu ekber kështu me rath Fiha bil ghuduwi wal asal edhat mëngjes dhe mbramje rijalun la tulhihim tijaratun ka burra që nuk i ndal nuk i bllokon nuk i ngadalson biznesi dhe të hollat wala bayun an dhikrillah ashit blerja nuk i largon nga përmendja Allahut
wa iqamis sala wa ita'i zakat, sepse ato e falin namazin dhe japin zekatin, je khafune jomen të të kallebu, sepse ato e frigon ditës, ku do të vjen dita, kur zemra tona do të rotullohen, fil kulub wal absar, edhe sitet ton do të rotullohen. Si dhe gjof, kjo është një ajet dhe një argument se Allahu Gjeleshanu urdhënon që xhamit të ndërtohen, mirë po dhe xhamit të mbushën duke u falë namaz, duke u sjellë mirë dhe duke u respektu ndër me vetë. Tërbije, bil qudwa al-amelie. Dhe më thonë, e dita, dobija e ditë e për Islam, kër e kanë ndërtu xhamin dhej, shokve vetë është mi bo tërbije. Jo vetën me muhabet, po edhe në punë. Për Islami ka bo tërbije, ka urdhënu që duhet me ndërtu një xhami dhe ata e kanë ndërtu. Mirë po dhe për nga mislam vetë kanë ndihmu. Më thënë, i ka bo tërbje. E ka, e, në fund fundit, e ka ushtru gjematin, e ka ushtru shoqnin e vetë, i ka ushtru sahabët në punt mirë, dhe i ka largun nga punt e liga. Qëfar do bje ka gjamija për nga mejri sallallahu aleyhi sallam? Gjamit në botë nuk janë njësoj. Për nga mejri sallallahu aleyhi sallam i ka dalu tre xhamia dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam la tushaddu rihalu, mos e shpeshtoni lëvizjen dhe shkuarjen dhe ecjen illa fi thalathi mesajid, përposa në tre xhamia. Domethënë mos u ftoni më shumë përposa në tre xhamia. Al Masjidul Haram, xhamia në Kabe, që ka imin Al Masjidul Haram, wa masjidi hadha, se kur e ka fol këtë fjalë ka qenë xhamin e vet. Thot në xhamin që jam un tash, ka aludu në xhamin e pejgamberit sa në xhamin e vet, wal masjidul aqsa. Edhe ka thon xhamia që është në Aqsa. Ku është xhamia Aqsa? Në Kuc, në Jerusalem ose në Palestinë. Pse? Se namazin Kabe on 100.000 sevap. Namazin Medine të xhamia për Islam është 1.000 sevapë. Një namaz 1.000 sevapë. Ndërsa namazin Kuc në xhamin El Mesjid El Aqsa është 500 sevapë. Namazin xhamin tonë dhe në këtë xhami tjera në botër 27 sevapë me imam, 1 sevapë pa imam. Nëse vinë xhami, që shë ati falësh vetëm, Allahu Ekber, 1 sevapë. Në një namaz 1 sevapë. Nëse falësh me imam, 1 namaz 27 sevapë. Në këtë xhami të botës, nëse falësh me imam, 27 sevapë. Nëse falësh vetë, anë xhami, atë shtëpia, 1 sevapë. Ndërsa në Kabe, 100.000, në xhami në Bejëstan, Medine, 1.000, ndërsa në Kuc, është 500 sevapë. Kjo është më argumente nga suneti e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam punën tjetër që e bën shumë të madhe në Medine është i vëllazëron ansarët edhe muhaxhirët. Unë do t'i përmendi disa nga emrat, për shembull, që Ebu Bekri radhiyallahu anhu me Kharija ibn Zuhair i ka bën vëllazër. Umar ibn Khattab edhe Itban ibn Malik. Ama pse e përmendi këtë do ta kuptojmë. Ubejde ibn Ebu Ubejde ibn al-Jarrah e ka bën me Sa'd ibn Muadh radiallahu anhu, e shumë tjerë. Shembull tash te ne, kur vdes baba, kush e merr pasurinë? Ka vdek baba, e merr pasurinë kushia? E morin fëmijët. Vë fëmijët sa dorë, vë inshallah vdes më shpejt, ti dojnë parët. A kush e merr ba xhamia, hoxha, djem të vajzat? E këto vlezrit, kër i ka bo vishnam, nuk i ka marrë vesh djali pasurin, por e ki edhe ki vlaj e ka marrë pasurin. Këto anë dalimi, e kuptoni tash. Atë shumë i ka vlazru, për nga vishnam, mensarët dhe muhaqirët, sa që edhe pasurin e ka ndarë njësoj. Shko, vë, usë kam vlaj, a jam ki vlaj, pisar, s'ka se ki vlaj, njësoj vlaj ki. Si atë që ta ka lindë baba dhe nona dhe unë njësoj jemi. Deri kër ka ardhë, lufta, pas luftës Bedrit, atëherë Allahu Gjeleshanu e ka ndalu vëllazëria, për shembull, në Islam, edhe trashëgohen. Nuk janë trashëguar. A e kuptoni tash? Deri sa u kri lufta e Bedrit,
Për shembull Omeri radiallahu anhu e ka nda pasurin me atë vllaun që e ka pas të Medinës. A nuk e ka pas nga qaku. Mas luftës Bedrit, Allahu Gjellewala e ndalon, thot, nuk ka vlezër ma, ju vlezërit ta mirni verathën, ta mirni atë që e ka nënë prinderit edhe ju tjerë, por vetëm ata që janë akraba dhe janë familje. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej Mekke ka fillu ti vlazran ata muhaxhirët ndër me vete, Mekelit. Sa që disa hadithe përmendet thot pejgamberi la të bagadu, mos u hidhroni ndër me vete, wala të hasedu, mos keni zili ndër me vete, wala të daberu, dhe mos hini në luftë ndër me vete. Wa kunu ibadallahi ikhwana, dhe bohuni e vlezër në emër të Allahu subhanahu wa taala. Wala yahillu li muslimin, edhe nuk është lejuar për muslimanin që vllau të vet mos t'i flet më shumë se 3 ditë. Ne kur t'i dhromi saglami kina 5 vjet deri në 10 vjet. Bile dikush thot unë kam e vdek ti nuk t'foli. Pse ku e di unë për diçka shumë të vogël. Ai për punë më të mëdhoja atje flet me këtë dynjë. Flet me këtë dynjë, dikush e shon, dikush e poshtërson. Nuk i dhënohet këti tjetri, pse dini fjale ka kabu, ju ka i dhënohet dhe me vite nuk i ka fol. Për jam e shlam vlaut, thot vlaut, vlaut, ma shumë se tre dit është haram, mos mi fol. Për po se vetëm për hir të Allahut e don tika, edhe për hir të Allahut e largan tika. Për shemë, unë nuk të foli, i thupë se s'falisht, tamam. Apo nuk të foli, pëse s'ma ke dhënë, pëse s'ma ke bleni paket malborë. Vot vjetë si ka fol, pëse s'ma ke bleni paket, pëse ati e ke bleni muja. Ose pse s'm ki marrë dhe mua, ku e di un, ka shku diku noi. Pse ati ki marr mua s'm ki marr u ka idhnuti, mos i dhno për palidhje, valla. Nëse i dhnohesh për Allah, edhe ne nuk mundemi me të kundërshtu. Për shembull, e ti që e lutë, o valla, mua mos pi alkol. A unë pi, unë pa alkol s'm rri, nuk të foli. Për hir të Allahut i dhrohem, tamam. Jo 3 ditë, 300 milion ditë, s'ka problem. Ama për punë banale, për punë të kota dhe tjeshta, nuk gëzën askush prej nesh mu idhnu me vlazrit që i kemi. Për e shtam thot, el muslimu e khul muslimi, muslimani e vlaj muslimani, la jëthlimuhu, nuk i ban për drejtësi, wa la juslimuhu, nuk e dorzon, ne e kina me rak mi dorzu njerëzit milici, ama kjo nuk e dorzon o regulli, o feja, nuk e dorzon. Po pse me me dorzu, atë ka vetë dikush? Atë ka thonë dikush, a me rokë, jo. Pse i dorëzonë musliman? A me fise bilila e këmë dorëzu. A valla, shumë se vapë madhë pas ke ba. Dë me thonë, po duhe, di se se më vjenë mare me thonë, atë me shpionu, për atë qka këthamë mi dorëzu. Mi dorëzu ma heshëm pak. Muslimoni nuk gudzon me dorëzu vlen e vetë. Po e dorëzonë muslimoni muslimanin, kur është obligim me dorëzu, farëso me dorëzu. Ama në qëfë se kina obligim, nuk e kina farës, asë sunet, bile e kina haram me dorëzu në qatëherë e dorëzëjmë. A kolo farës me dorëzu atëherë më shefim. Do më thonë pak ka e prapa. Nuk e kemi të leju me mi dorëzu muslimant, ku është haram mi dorëzu, ma më në kene fi haqët i e khihi, kene Allahu fi haqët i hi, në qëfë se ti mu dhe unë ti të kam ndihmu, Allahu dhe shanu nuk e haron atë ndihmë, ka me në këthi, ma më në fërë, ومن فرج عن مسلم كربة ذا سلسلي برينس نشوف سي هكني برينك مسلمانيت الله جل شانو دو تنا لارغون برينغات تاونا اد ثوت ومن ستر على مسلم ستر الله له يوم القيامه اي تش امبولون مسلمانيت كشيات تليغات غابيمت الله جل شانو اتي دو تي امبولون ديتن الجيكيميت باستا الله جل شانو ثوت واعتصموا بحبل الله جميعا dhe kapuni të gjithë ju për litarin Allahut që nënkupton Kurani dhe Suneti, wala të farraku dhe mos u përçani, mos u shpërndani, wadhkuru ni'mat Allahi aleikum dhe përmendni nimetet dhe të mirat Allahut që e ka qenë juve, idh kuntum a'daen, sepse ju keni qenë luftë ndërmjet veti, edhe në Mekë, edhe në Medinë, fa alafa bayna qulubikum, mirë po Allahu ju ka lidh, i ka afru zemrat, ju ka vllazëru. Fa asbahtum bi ni'metihi ikhwana, dhe ju me ni'metin dhe me dëshirin Allah të bëndë vlezër, wa kuntum ala shefa hufrati minë nërë, sepse ju keni qenë shumë afer gropës që gjehenemit,
fa anqadhakum minha, dhe Allahu ju ka shpëtuar nga e grop, kedhalika yubayyinullahu lakum ayatihi, kështu Allahu gjithashtu i dërgon argumentet për njerëzit, la'allakum tahtadun, që ju të udhëzohi. Kjo është një ajet prej ajeteve në Kur'an që argumenton vllazërinë e muhaxhirëve me ansareve, por edhe e vërteton vllazërinë tonë si musliman. Allahu gjithashtu me një ajet tjetër thot wa alafa bayna qulubihim, dhe Allahu i ka vllazëru dhe i ka bashku zemrat e tyre, law anfaqta ma fil ardi jamian, në qoftë se ti krit pasurin që ka bota e jep, ma alafta, nuk ka mundësi mi afru dhe mi vllazëru dhe njerëzit, bayna qulubihim walakin Allah alafa bainahum, mir pa Allahu gjithashtu kur don i vllazëron njerëzit. Ti kit parët jepi, në qëfëse Allahu e ka vendos, nuk ndodh, nuk bëhët. A më në qëfëse Allahu e ka vendos, kretë parët jepi, mos dhe bëhët, atëherë Allahu dhe shanë se dënë, thëtë kumë fejë, kumë bëhët dhe bëhët. Të ndërshën vëzër disa dobi nga vlazëria në Islam, kur dy vlazër që nuk i kalin, nana janë vlazër, kur i e kanë një fejë. Ama vlezër nuk ka në krishterizm dhe në qifutizm, ka vesh në islam. Ska në të krishterët, unë e kam vlat, a i që a i se ka se do vlajnë e vetë që ka lindë nana për e do atë të fejsë. Hiqë, a s'ka në vlezënijët, ama ne po. Ne muslimant jemi vlezër në islam dhe së cili prej neve e ka edhe një vlat tjetër në kom. Ne shqiptart kemi vlezër tanë shqiptar në kom. Ata turqelit kanë vlezit e vetë në komp, Boshnjak kanë vlezit e vetë në komp, Arrost kanë vlezit e vetë rus, Gjermant, musliman kanë edhe vlezër Gjerman. Mirë po, kush në afron neve në bot? Islami. Por shembull, a mund në une, që, unë jam musliman, unë jam musliman dhe i duaj dhe i respektoj të gjithë vlezit e mi musliman në bot. Mirë po, mundohem të i respektoj edhe vlezit e minë kam. Apo? Mirë po, nuk i në bendisoj të si. Pse, pa ajve, kampe në kam, a fejnë e ka të ndryshe. A i së më thirë niftar. Asë unë se thirë niftar. Po frigohem uneve me shku edhe taj ndrejk, lene jashtë Ramazanit. Se ma qëtët gjicin e vogël të freskët. Ose atë gjicin atë thijun e math ta qëtë të ati në sofer. A mundëmi vëne me hangat? Nuk mundëmi me hang, sa haram për ne. Ose ta qëtë një gotë vogër, thotë kjo para buke. Po vla e kam, vla e kam, po nuk e kam si kërkit një islam. Se ki një islam ullit sofer bismillah unë bismillah. Ki qohet për sofer elhamdulillah unë elhamdulillah. Fmit nisoj i mësonaj, unë nisoj fmit. Regullën shpijaj si musliman nisoj, unë si musliman nisoj. Ama këtë tjetërin që e kam vlanë në kam, aj, shumë punë nuk i ka si kur në nisoj. Do më thonë, kemi dy llojt vlezreve. Vlezër në fe, vlezër në kam. Tash, a është mirë mi largu njerëzit, nuk është mirë mi largu. Sa ma shumë mu afro, është më punë e mirë. Unë nuk jam asë kundër njënës, asë kundër tjetërët, po të respektojmë dhe të ndërojmë dhe me të vetë. Kush i afron ti musliman në fejë? Akidja, besimi. Ai që ka besim, ai që ka akide, ai që e beson ditën e fundit, ai e donë vlaun e vetë. Aman i Pakistanit, aman fustan, qka ka lidhe me vlaje? Beson Allahun po, e beson ditën e gjikimit, vlaje ka mu nukri puna. Në islamin të folë. E kuptoni tash, qka të lidh atë me ti besimin Allahu subhanahu wa taala dhe dita e gjikimit. Allahu dhe thot innamal mu'minuna ikhwatun, me të vërtet besimtarët janë vëllezër, fa aslihu bejna khawajkum, dhe mundohu ti rregullosh punën me vëllezërve tuaj, wattaqullaha la'allakum turhamun, dhe frigojeni Allahut la'allakum turhamun, në çfse ju doni të mëshirohi nga Allahu subhanahu wa taala. Të ndërshën vlazër, qka i vlazëron? Pas të e dita, el hubbu fillahi, dashuria vetëm për Allah dhe hidhërimi me muslimonin vetëm për Allah. Kjo i afran muslimon, të asë gjën tjetër. Unë të respektoj dhe dua ti për hirtë Allahot,
ama hidhrohem dhe ti më hidhrohesh mu vetëm për hir të Allahut. E treta, an-nasihatu bayna al-muta'akhin fi Allah. Mu bon nasihat ndërmjet vete. Në çfarë jemi vëllezër, jemi vëllezër në Islam. Kur të çofsh gabim unë të ka, e kam bën gabim të vogël te ti ose të madh, e mbuloj dhe të vi edhe të bëj davet. Tham o vllai dashur, nëse don ti më mbet me mua vllon fe, këtë ke gabim dhe duhesh me elan. Ama edhe ti mu kur të më çofsh gabim, nisoj me këtë mësim. El-irth bil muakhat trashëgimia, do të thonë ata që i ka vëllëznu për Islam, ensarët dhe muhaxhirët, ja u ka vendu edhe trashëgimin. Mirë po, pastaj Allahu dhe thot wal ladhina amanu min ba'din wa hajaru, ata që kanë besuar dhe janë shpërngul, wajahadu dhe kanë luftuar për hir të Allahut dhe shanu, ma'akum me ju, do të thonë bashk, fa ulaika minkum wa ulul arham. Këtu do të thonë Allahu dhe shanu i dallon atëherë thot trashëgimia prej sot nuk ju do të takon të gjithëve ju që jeni vëllezër në Islam, por vetëm atyre që janë akraba dhe janë familje. Nga disa dobit i përmendit të ansarve, për e nësëm i ka lavdru ansarët e Medinës sepse kanë qenë mikpritës, i kanë prit ata që janë shpëngur prej Mekë. Për nga mirë sallallahu aleyhi ve sellem thotë se mitur, jo, këtë hadith e transmiton El Berra ibn Azib radiallahu anhuma, thot e kam dëgju për nga meri sallallahu aleyhi sallam duke than el ansar la juhibbuhum illa mu'minun, ansarët nuk mundet mi dasht për posë muslimani, wala jëbëgiduhum illa munafik, dhe nuk mundet mos mi dasht për posë munafiki. Qaj që nuk i do me din elit ajo munafik, a qaj që i do me din elit ajo musliman. Me din e ketë ansarja në vëzër. E gjeni po ju atë që letë, kërë shkeni thonë, valla betë Medinë e shumë matë butë. Nuk ove punat e ma i butë, o Medinë e litë, i ka lafdru për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem. Medinë e litë, o vëllezër, kur ka nartë me ke litë, kur ka nartë. E po të njetë mësë me e përmendë, ka me e përmendë. Qaj që i ka po si Medinës digra, e ka po të allak njënë, e ka lishu u trak, edhe i ka thonë ati nësallit, ati muajirit, haqë ti mere. A e kuptoni, do me thonë, sa të mira ju kanë bojë, i ka pas tre gra, njënën e ka majtë, di gra i ka banë talak, ka thonë, ju sini gratë e mija më, va ka thonë hakun, që ti marin muhajirët. A e kuptoni, a nuk e kuptoni, jam i sigur që, e kuptoni mirë, pse? Sepse vlazria të ne, e ka pak anë ndryshe. Ne vllazni llokun e mendojmë ndryshe. Ndërsa në kohën e pejgamberit, edhe trashëgimia, domethënë deri sot ka qenë, prej sot nuk është. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë, ai që i do ansarët është prej muslimanëve, ai që nuk i do ansarët e Medinës nuk është prej muslimanëve, po është prej munafikëve. Pastaj doajën që e ka bën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, është lut për ansarët e vllazë. Ibrahim asnjëherë mos lut për Mekën. Pejgamberi sallallahu alejhi vesellem është lutur për Medinën dhe për njerëzit që kanë jetuar në Medinë. Kjo është ajo që e kemi përgatitur për ju sot. Inshallah Allahu na lëzon edhe të gjithëve së bashku në xhenet. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah, nit po ti po pritje. Inshallah dila mi dhan përgjigjet. Kur ka ip hutbe, ajta lezeun ashtu që shoh më mirë, si kur ka ip hutbe pikameri. Dhe me thonë kur ka hip në hutbe për nga meri se Allah, pse ka thonë tre herë amin, amin, amin. Kja hadith i gjatë, i vjen rasit e njerë tjetër e shpikit. Apo në gruja me shku të vori i burit me ledzu jasin ose shka me ledzu. Për nga mështam ka thonë, jo kam dalu grave vizitën e varezave, mirë po, po e lejoj për asë gjatë tjetër për posë të ju përkujtohet akhiret. Muslimani e ka të dalume me shku në varë mistikin me lezu jasin edhe hatme, se në qofë si jasin i tazom dhe hatme i shkon të vdekurit, i shkon e pite shpia, nuk ka nevoj me shku të vore, se të vore njëri ku shkon mërzitet edhe atë jasinin jasinu sa jasin ki, jak noj e jakaj, po të jak noj jakaj në kaj, mësën e rak noj. Aki vetë gruja
gruja me lezu për burin Jasin. Pa, s'ma mërë, me ina që gruja lezu për burin Jasin, e dizikur t'i kujtuot shpullat që tekin që e ka hangë, po inshallah, inshallah, ka gra, se grat janë më të mira se ne pulat, ata ndo njerë, ju kujtuot me ulut për ne dhe me lezu të një Jasin për ne, ama ne burat, a ka pas mundësi burje, para më ndoje, a mund do të me shku të vori gruja s'me gnu Jasin, si a mërë me një, a e këshin ban ju? Po, më sheft për të shpija, a gjelasim se kështë e bomë, së ty po. Më sheft për të shpija, i mara, e ke pa, kur të dhe se gruja, mara, buri, më shku me e për selë. Du të më në shkri, në ishë zgudzanë dhe me e pa, ma. A jo të volat, kur të qonë, që, a gjelasim, jo ti, një, jasim ka me thonë, me vlak, jo, kjo problem, ka na. Ne, se si dhe kjo, po du me të regu që, o vlezër, doa du të me bon, për ata që kanë vdek, du të me bon doa, kjo i shkon, doaja i shkon muslimanit dhe muslimanit, se këto tjera të ka polemik të madhe, a i shkon Hatme, i shkon Jasini, dikush ka thonë po, dikush ka thonë jo, mirë po Hatme dhe Jasina, mirë me lezu se o zhavart marin dhe një dinar. Në surën Bëkare përmendet vrasja një nga Beni Israileve, që shkan vepru zbulimin e vrasis, kjo në surë të lëbëk, surë e lopës, kjo janë difaqe. Difaqe në Kur'an janë për këta, unë e di mirë këtë qeshke, mirë pos merë shumë kohë. Kure ka ndohë, kure ai djali e ka vra mingën e vetë. E ka vra mingën e vetë, mirë po ata të fortë ja ka ndonë fajnë dikuj tjetër. Mas 40 vjetëve, mas 40 vjetëve, është marrë veshtë. Se kanë marrë veshtë? Allahu Gjelishanu i thotë Musës al-Islam një lopë. Shko me në lopën, që filan lopët tjetër. E kanë qëjtë lopën, asë këtë gjirë, asë atë gjirë. Dhe më thonë, Kur'an, e lexoni surën Al-Baqara, ka faqja 20, se nuk e di tamam. Edhe në fund, e kanë prej lopën dhe kanë marrë një pjesë të mishit lopës dhe i kanë ra ati që ka vdekë. Edhe është ngritë, ka të regu, filanim ka vra dhe ka vdekë prapë. Që kjo historia, për atë qka kësullet Al-Baqara, ka emri surën e lopës, shkurt e mishtë. Unë po të thamë të shkurtimi se o shumë e gjatë, du të me marë Kur'anin edhe si pasa jetë, me lezoa jetët dhe pashtej me stjallë. Mirë po kjo, për mu marë veshtë vrasësi, është dash me prej një lope me atë jahudite, disë janë. Unë në këtë du në lope në asë kuqë, asë Portugal, asë pjeshirë, asë që avu që falë boje, për të një skati, se në qesë me një boj për mendvene. Ja, bishni një shirë të kete, brindë kuqë, a qafën sari, hajtë dhe të gjenje. Jo, disi janë mu, po e vërteta, onë i tash ngjirat, nuk janë ato si tha mund. Po e tipe se e kanë shku me një vend, kër e kanë gjetë qatë lopë, ata që e kanë shita, Allah ma të këqi se këto jahudin ato dhe këto, ma Allah ma të që i kanë thonë, nëse do me bleqë këtë lopë, unë i kanë dimi lopë, pa i blejë këtë sa shesta. Ajde dhe shte. Për me a blejë vetë qatë lopë, u dashë me i blejë dimi tjera, ose 500, krejtë. Për me e marta. Dhe me thonë, problem për me problem, kjo ka ndodhë kohën e Musës al-Islam, kërë e kam prej lopën, kam morë një sopë mishë, i kam ratit vdekurit, e është ngritë, ka thonë, mund ka vra, një pjemë. Gjalli vlajtëm, edhe atërë e kanë liruat prej burgi, e kanë shenë këtë kjetë. O dhe të në tregojë sa sinjet janë të gjëmonë dhe sa farës, dhe në basi farës digë, dijetë sa farës, di farës i ka gjëmonë. Kjo polemike madhe, vëzni. Unë e kam përmen gjami, punë e sinetve, më zhëmë e kanë metë, kërë shkatru shteti Osman. Unë e për vetja, atër i të të regoj një mund shpirtnisht, që ishëm flenë zemra për punën e sunetit. Unë e kështu e kam, ama jo unë e pimentve, po prej kit argumenteve dhe muhabeteve dhe hoxalarve, jashtë vendit edhe mbrenda vendit. Të gjithë janë mendim, shumica hoxalarve janë mendimi që janë dhe tre qatë, kitë namazin e gjemas, 4 sinet para gjemas dhe 4 sinet mas gjemas. E kuptoni tash, unë e po jo të regoj pak ma atë që i kina bo më habet, edhe pse kjo jetë njësoj, diri sa përsi e islami nuk del me thonë prej sot, që kështu gjeman kina me bo? Që gjemoja ka mundësi me levizë, jo gjemoja si farze, di farze dhe hudhja nuk mundet me levizë askush, hiq, sa ato janë farze. Hudh bjo faqip, di farze që i falim gjëmonës e të farë, nuk të drishejt. Mirë po sinet mbra mas gjëmonës, a janë 4, a janë 8, a janë 10,
drejk. Nëse falim gjëmon, nuk ka drejk. A nëse jenë rrug, se ne fal gjëmon, për atë ka drejk. Kjo mesele e madhe nuk spjegohet për një minutë, se mundet me u keqë kuptu si e të atë, kanë me thonë që e hoxha, për s'kanë dru me dhejbë. Muhammedi a.s. Se në lezikëm, a banë me falë direkjate e namaz para i këndis në gjami. Para i këndis, para këtë vakteve mundesh me falë direkjate e namaz, ama atar direkjate i falë të hijetul mesgjit, namaz për gjami. E kuptoni tash? Që e me lëkarë në gjami, zdo mu ullë, do me mu falë, me banë të qka, edhe atër i falë direkjate e namaz për gjami. Kësa i thonë të hijetul mesgjit. Me dhejbin hanefi të ne, është sunnet. Ndërsa me dhejbe tjera on vëgjip. Për atë shkak ne hanefit vina ulmi. Bajna të spi. Ama në me kjesë donë me i falë dire kjate, ta dishen me dhejbin tonë o sunet. A para drejka, para i kindia, para asia, para saboj, nuk prish mu në aqë kjo, kjo faqe madhe, këta. Një familje, thot prej 4 antarve, 30-35 vjetë. Prej të dijave, asë njeri nuk punon, pare marin ndihmës sociale 3400 dinar prej shtetit. A ju takojnë fitrat kësaj familje? Palas, o mesele rambe kjo nuk. Shumë zola me thonë ju takojnë dhe nuk ju. Ma kolla me thonë ju të bije, si ju bije, apo? Së cëllë i priojë shtotë, ah, rrës të bije. Sa i merë? 4000 dinar, ja pësë të bije. Po me konë që i bije, ku shkone e fëtë fajote? Të qafën se i kibë, a shleperia? Do më kush të mundët me hip? Në shleperat prekolicën të antë që i ki. O vlezë, nuk o që është kjeveç me dhonë fetfa. Kështë edhe unë mundë me thonë 3400 denar, arro, e sapë, me pjestim, nuk i dalin këti, nuk i bi. Ama që që këto, që kjo familje që ka dhonë, unë e kam e dhonë fetfa në që nuk i bi. Në qofë se mobil s'kan, në qofë se kablof s'ka s'kan, në qofë se satelit nuk kan, në qofë se kerë nuk kan, vallahi, billahi nuk i bi. Ama në qëfë se mobil kam, në qëfë se cigare pin, në qëfë se kablov s'ka plisu m'lizu, kueti unë qka në ato, kam dhe e paguin një në mujt, valla pila fitri bi. Zdi ndryshë si me ndryshë. Puna është fars. Puna është fars mas namazit. Namazit është fars mas anena vjen puna. Se të ne u ka bon puna namazin njësër, nuk janë njësër. Se në qëfë se nuk puna nuk hinë gjenem, a në qëfë se nuk falë që hinë gjenem, këto dalimi. Sa të rritë të tonë së punojnë? Mos i denon të i kushas njani. Babë, që për dylave, babë, të u knasha. Ama nëse nuk falësh, hinë gjehenem. Nëse nuk punon, hek, lukë dhe jatë. Së një ha tre loj supave. Së një ha tre loj tje mekit. Ama nuk hinë gjehenem. Dhe me thonë, puna është farsë për këtë dunja. Sa ma shumë punojsh, ma shumë kije. Ama nuk është farsë që e ka thonë Allahu, farsë dhe puna. Se me qenë se është farsë prej Allahut puna, atëherë ata që nuk punojnë për ditë gjuna bëjnë. Sikur që nuk e falë namazin edhe nuk punë, nëse nuk punon hinë gjuna. Jo, puna është farsë, sepse sistemi mendor që e kemi mendjen Allahut që në ka dhonë, e dim që nëse nuk punojmë nuk ka kur gjonë. Për atë shkak, pa punu, s'ka rogë, apo, s'ka t'holla, s'ka asë gjonë. E lusë Allahut dhe lëshanë ato që nuk janë punë të punësohën. Selamu alaikum, wa rahmetullahi wa barakatuh.